Alvisa Qarri sigurisht është një ndër vajzat më të pëlqyera në emisionin e dashurisë. Ajo numëron një numër goxha të madh ndjekësish në profilin e saj në Instagram dhe mund të themi se është një ndër vajzat më të pëlqyera nga djemt në studio. Por ditën e sotshme ajo ka publikuar një foto me Azemin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku mund të themi se kanë etiketuar dhe një karike e cila është bosh dhe në atë karike etiketohet Bashkimi. Bashkimi është nisur për në Amerikë dhe Alvisa shkruan, na ka marr malli. Duket që dashuria që Alvisa ka treguar për Bashkimin dhe Bashkimi për të, ka qenë një ndjenjë shumë e madhe dhe reciproke, sa që ata, me njëherë pas largimit, filluan të mungojnë njëri tjetrit. Mos vallë një dashuri po lindë mes tyre? Thank you.